Ky program mundësohet nga Plus. O zemër, më fal, nuk do të ndodhë më. Kështu më the, edhe herën e fundit. Po më fal, pra të jap fjalën. Shiko, unë isha shumë i zënë. Në fakt kujtoja se ishte nesër. Pastaj ti vetë më ke thënë që nuk të pëlqejnë dhuratat. Nuk mund t'ju sigurojmë se do ta mbani mend për vjetorin, por të paktën ju japim kohë të gjeni justifikime. Ejani në Plus. Krijoni dyshen tuaj, unë plus ti, dhe përfitoni deri në 1000 minuta komunikim falas çdo muaj për një vit, sepse Plus të përket ty. Brunes, sepse ofrojmë gamën më të gjerë të produkteve. Sepse ofrojmë jo vetëm cilësinë, por edhe çmime të mira. Sepse ofrojmë zgjidhje për buxhetin tuaj. Sepse ofrojmë projektim, instalim dhe mobilim të ambientit tuaj. Sepse ofrojmë zgjidhjen e duhur për ju. Sepse jemi në qytetin tuaj. Sepse shtëpia është ëndrra jote. Zgjidh Brunes. Mami do të gatuaj ushqimin tonë të dashur. Pulë, pulë e shijshme me Maggi. Çdo ditë ata duan ushqimin e tyre të dashur. Sot do të përgatis për ta pulën e shijshme me Maggi. Marrim qesen speciale që gjendet sapo e hap pakon. I shtojmë pjesët e pulës. Pastaj përzierjen e shijshme dhe i trazojmë me kujdes. I pjekim në mënyrë të shëndetshme, pa i shtuar yndyrë. Ua, sa e mirë! Shumë e mirë! Vetëm mami jonë mund ta bëjë pulën kaq të mirë dhe të shijshme. Pulë e shijshme me Maggi, me hudhra, zarzavate ose spec djegës. Fshes me korrent. Kujtova se do të pëlqente. Pse? Ç'jam unë? Shtëpiake? Të tjerat marrin trëndafila, parfume, darka romantike, fshes me korrent. Nuk të siguron që ai do të zgjedhë parfumin dhe jo fshesën me korrent. Por të paktën do t'i kërkosh llogari për plot 1000 minuta. Ejani në Plus. Krijoni dyshen tuaj, unë plus ti, dhe përfitoni deri në 1000 minuta komunikim falas çdo muaj për një vit, sepse Plus të përket ty. Ky program mundësohet nga Plus.